Mirë, ndalimi pak tek shëndetësia edhe se si duket situata në pediatrit në Shqipëri, po ndërkohë nga ana tjetër në Shqipëri. Në Tiranë do kemi sot vëzhgimin për fëmijët, për gripin në vend, sa shqetësuese është kjo situatë, dhe do të jetë edhe gazetaria jon, Ledjana Braçja, për të pyetur qytetarët edhe pacientët sigurisht në QSUT se si po e përballojnë ata këtë situatë, kujdesi që po marrin, vizitat që janë duke bërë. Ne do kemi mundësinë që të flasim në studio paralelisht me Lori Gjonin, pediatre, tek pediatria në QSUT. Mirëmëngjes, mirëseljeni. Faleminderit profesor, mirëmëngjesi. Ne nisëm në fillim dhe e kemi nuk e di nëse kemi edhe Ledjanën gjithashtu në lidhje, na e konfirmon regjia. Edhe Ledjana e cila do jetë. Okay. Mirëmëngjes Ledjana edhe një herë. Mirëmëngjes Ledjana. Doktoresha, e nisëm në fillim duke thënë që është një lloj epidemie në fakt e gripit. Një epidemie e gripit në këtë përgjatë këtyre ditëve. Sa e vërtet është? Atëra duhet të kemi parasysh faktin që gjithçka është duke ndodhur në pikpamjen e zhvillimeve virale dhe virozave është në koherencë me karakteristikat sezonale. Gripi është sezonal, por duhet kemi parasysh që situata post-pandemike modifikoi ndjeshëm edhe rendin e sëmundshmërisë në organizëm, çka do të thotë që e bërgjithësoi së tepër një mekanizmin imunologjik dhe normalisht organizmi në përgjithësi është i predispozuar që të bëjë edhe kombinime virusesh. Një viroz fton një viroz tjetër, kjo e fundit dobson mekanizmin imunologjik dhe normalisht aty krijohen terrenat për të zhvilluar një sëmundshmëri në pikpamje virale. Qartë, pra mund të ketë edhe mbivendosje virusesh në një farë forme. Pa diskutim, mbivendosje virusesh, kombinime të tyre. Po dhe çfarë virusesh janë në qarkullim aktualisht? Zakonisht janë viruset e gripit, janë në qarkullim format e modifikuara të koronavirusit, por kjo nuk është për panik në popullat, pasi ne tani në këtë rend të ri të sëmundshmërisë në organizëm do mësojmë që të bashkëjetojmë në këtë situatë post-pandemike edhe me këto format të modifikuara në pikpamjen genetike të këtij virusi. Si është situata tek fëmijët, pra tek pediatria? Po situata te pediatria është në koherencë me karakteristika sezonale, ashtu sikurse ne theksuam në bizedën më sipër, por duhet kemi parasysh faktin që fëmia është organizëm në përshtatje, duke qenë se është organizëm në përshtatje, mekanizmat imunologjik i ka ende në ndërtim në pikpamjen e mbrojtjes. Ka patur më shumë fëmijë të cilët janë paraqitur në pediatri? Po, duke qenë se qendra spitalore universitare është një formacion mjekësor i mirë strukturuar, referuar urgjencën pediatrike, e cila është një strukturë polivalente dhe nuk pret vetëm sëmundjet e shkaktuara nga virozat, por edhe sëmundjet të tjera të cilat prekin organizmin pediatrik, ashtu sikurse prekin edhe organizmin e adultit. Kështu që në këto rrethana, duke qenë se është një strukturë pritëse, ajo është edhe një strukturë e cila mbledh rastet, sepse është qendra spitalore universitare, është qendra më specializuar në pikpamjen e trajtimit të sëmundjeve. Po sigurisht që ka statistika, për gjatë shërbimeve 24 orë, pikërisht, gjatë referohen ditëve, si kanë qenë shifrat e tyre? Gjatë shërbimeve 24 orë, ne kemi rreth 300 deri në 400 vizita pritëse në qendrën spitalore universitare. Në ditë, referuar ambulanca që na vinë nga rrethet, sëmundjet e tjera dhe sëmundjet ambulatore të cilat zhvillohen pranë qendrës spitalore universitare. Duket një numër i lartë dhe kjo është shifër që ju thatë 300-400. Kjo është në pediatri apo kjo është në përgjithësi për vizita? Kjo është në urgjencën pediatrike kombëtare, vetëm në urgjencën pediatrike kombëtare. Duke qenë se edhe pacienti... Vetëm për të bërë një ndërhyrje me që përbërinë këto shifra, ditën e djeshme, në fakt me kolegja jonë Sara Demushi, ishte në teren, në QSUT, edhe në fakt u pa dhe numri i lartë, i numri... Ja, ta përfundoj vetëm këtë detaj, Greta, se kjo është shumë rëndësishëm. 300 deri në 400, thoni ju, vinë për të bërë vizita në pediatri në urgjencë, do të thotë që këta janë që vinë në fazën e ndërlikuar. Jo, do të thotë që këta janë pacientët cilët vinë për shërbime pranë qendrës spitalore universitare. Për vizitë. Për vizitë. Duke qenë se ne vërtet kemi poliklinikat 24 orë, shetë të cilat zhvillojnë veprimtarinë e tyre mjekësore, ofrojnë shërbimin edhe për gjatë kohës së natës, por gjithsesi duhet patur parasysh fakti që pacientët, duke qenë se mendojnë që qendra universitare spitalore në pikpamjen e autoritetit mjekësor dhe shërbimeve të ofruara është një qendër elitare, qytetari është një lidhje besueshmërie dhe normalisht që është në të drejtën e tij që të frekuentojë cilindo prej ambienteve. Megjithatë, përfitoj
i beson më shumë qendrës spitalore universitare. Sa një ambulancë institucionit të mjekut të familjes apo apo zyrës së mjekut specialist pediatër në poliklinika. Megjithatë, po përftoj nga kjo hapësirë mediatike të bëj edhe një thirrje, e cila është drejtuar prindërve dhe popullatës në përgjithësi, për një mirë funksionim të sistemit shëndetësor, ne duhet që të kemi një bashkërendim harmonik të veprimtarisë mjekësore ndërmjet institucionit mjekut familjes, mjekut zyrës së mjekut specialist, pediatër, referuar pediatrin, por edhe specialiteteve të tjera në poliklinika, dhe mjekut të qendrës spitalore universitare, i cili mendohet se është mjeku ku gjen pacientin në pikpamjen e zgjidhjes së rastit, gjen zgjidhjen e duhur. Se sjell përplasje ndonjëherë që në një farë mënyrë një lloj pacienti nuk kalon nga mjeku familjes, por kalon më njëherë tek shërbimi i urgjencës në pediatrisë që është në QSO. Pa diskutim. Pra i kalojnë këto hapa. I kalojnë këto hapa, i ezaurojnë këto hapa. Duhet të kemi parasysh faktin që mjeku, institucioni mjekut familjes, është një institucion autoritar i certifikuar, sepse dhe ata janë mjek, pavarësisht se nuk janë mjek të një specialiteti të caktuar, përsëri ata janë produkti një shkolle elitare që është Fakulteti i Mjekësisë, dhe ata e kanë të konsoliduar në pikpamjen e dijes profesionale gjykimin mjekësor për të vlerësuar rreth rëndesës së rastit, kohës dhe kushtit në të cilën duhet të referuar në qendrën spitalore universitare ky rast. Pastaj kjo krijon fluks dhe mbikarkesë. Pikërisht që kjo krijon një mbikarkesë. Hera herës mund të ndodhi edhe një shpërqendrim i sistemit, për arsye sepse normalisht për shkak të këtyre fluksave dhe kaciteteve, edhe ne si mjek kemi të mbikarkuar. Keni patur për shemb vet me zëm në një tur. Në një tur ka rastisur që kanë patur edhe 100 vizita për gjatë 12 orarësh, sepse ne kemi në 12 orë 100 vizita keni patur. Kam pat 100 vizita. Kjo vjen zakonisht në sezon, pra në sezonin e gripit, po zakonisht apo mund të jetë edhe në sezonin e gripit, varet për shkak të ditëve. Po ju lodh ky 100 vizita, se tani nuk është pak edhe për një qenie njerëzore që pa diskutim që më lodh, megjithatë pediatria është profesioni më bekues në pikpamjen e ushtrimit të zanatit, duke qenë se fëmijët janë bekimet e shpirtit, ata na japin edhe shumë energji pozitive dhe ne kemi profesion. Jo, i përballon një mjek, ndoshta 100, a do të ishte ndoshta një numër pak më reduktuar, po të kishte më shumë mjek për numrin e fluksit. Duhet të kuptojmë diçka. Duhet të kuptojmë diçka. Ne funksionojmë në bazë kapaciteteve. Qendra Spitalore Universitare është një strukturë e mirë organizuar në pikpamjen organike së burimeve njerëzore dhe normalisht në bazë të ndërtimeve strukturale të stafeve dhe të organizimit të burimeve njerëzore në bazë të elementëve të funksionalitetit është një qendër e cila është e paisur me burimin njerëzor. Megjithatë, duke qenë se pacienti, ashtu sikur se ne e diskutuam, që është në të drejtën e qytetarit që të marrë shërbimin e ofruar në secilin prej katëve të shëndetësibërjes, ku qytetarit e ke fundit ndjet edhe besim plot. Sepse normalisht duhet patur parasysh që në fillim dhe në fund të gjithçka është qytetari ai i cili është në të drejtën e tij që të zgjidhë shërbimin e ofruar. Okay. Dhe duke qenë se ne zhvillojmë vizita ambulatore për fëmijët, ne nuk mund të refuzojmë, sepse ai mund vi edhe në episodin e parë të temperaturës dhe unë si mjek jam i detyruar për pos fakti që aty shërbej. Por edhe në një sens etik dhe moral, po pikërisht në një sens etik edhe moral të ushtrimit të zanatit, jam e detyruar që të trajtoj rastin me shumë përgjegjshmëri njerëzore dhe profesionale pa diskutim. Mirë, atëherë, ne donim që të ndaleshim dhe pak tek pyetja që Greta në fakt nisi në fillim për kolegen tonë Sara Demushe, por do kemi mundësi të flasim më vonë. Lediana është tek QSUT-ja në këto momente. Lediana, po, je në hyrje të qendrës spitalore universitare, apo jo? Po, aktualisht jam tek spitali infektiv këtu në kryeqytet. Situata epidemiologjike në vend në fakt është përkeqësuar, ka një shtim të rastit të rasteve të qytetarëve të cilët janë të prekur me virozat dhe COVID-19. Në një deklaratë që ka bërë së fundmi edhe drejtuese e SHP-s Silva Bino, ka thënë se në fund të dhjetorit ka qenë rreth 12.000 raste të raportuara me viroza. Ndërkohë, aktualisht që flasin janë mbi 13.000 raste. Pa. Do të provojmë të pyesim pak edhe qytetarët për shqetësimet që ata kanë pasur, okay. Kanë qenë të prekur nga viroza. Shkojmë të gata. Më ndihmon edhe operatori për të marrë edhe mirëmëngjes, keni pas probleme me gripin? Jemi live në Euronews? Okej. Okay. Ja të provim dhe vajza ndërkohë që po vinë. Mirëmëngjes, keni pasur probleme me gripin? Jemi live në Euronews.
Okay. Mos janë studentët mjekësisë, Lidiana. Zotri mirëmëngjes. Ka përshtiri se studentët. Lidiana, i ke sa po kanë dalë nga klasat, po sa herët pas kanë filluar studimin. Edhe duan na imbajnë këtu në 5 vite. Sigur, janë do na imbajnë këtu. Ja, do pyesim zotrin që po vjen për të pjetur pak. Zotri mirëmëngjes, ke pas probleme me gripin, me viroza, kemi live. Ke pasur gjë? Ja, asnjë gjë. Po familjarë, ti jeni. Po si ja bëni ju që keni imunitetin kaq të fortë zotre? Sot dush. Si ja bëni që jeni me imunitet kaq të fortë, edhe që si u kap gripi se po raportojnë për shifra të larta të qytetarëve të prekur. Unë s'kam po as për veti, familjarë. Po fakt, as familjarë. Ja. Po si ja di. Cili është sekreti? Merrni antibiotikë. Po njerëz që bëni, kush është ai ilaçi? Asnjë gjë s'ka na marr deri tani. Asi gjë. Çfarë konsumon zotria? Inshallah s'na bjet gripi. Janë më delikat ky brez i ri, pyet e pak zotrin. Jeni vizituar në spital më përpara? Jena vizituar, asi gjë të keqes s'kena. Gjithat mirat. Kush është më delikat? Cila mosh? Mosha e tretë apo brez i ri Lidiana apo brez i zotris? Mosha e tretë, mosha e tretë. Brez i ri apo brez i juaj? Kush është më delikat? Brez i jon. Brez i jon, ha? Po pse? Puna na ka myt. Beshtërsi këna pas, brezëri rritet ma me lezet, ma me kushtet mira. Nga puna thua nuk vine dhe gripi këto, keni imunitet të fort. Nuk vjen. Hajt, kur ka qënë, më falet dhe më pjete, kur ka qënë era e fundi që keni qënë në spital, dhe tani ku po shkoni? Ta shumë për shkoj për vizit të spitali. Po hobra, për që? Për vete, apo të vizitojsh dikë? Për veshke. Për vete. A, për veshka. Oke. Të shkuara, thoi zotris. Unë uroj që ti jesh mirë edhe asi herë mos të jesh... Edhe unë të uroj suksesin pun. Falimderit. Edhe falimderit për ju. Të uroj ditë të mbarë, falimderit shumë. Shumë pozitiv. Se mos ka mësue se pedagogën e mjekësis. Zërë, mirë mëgjes, ke pasur probleme me gripin? Mirë mëgjes, a ke pasur probleme me gripin? Jemi live. Duhet jetë studente tjetër. U po mendoj se është rari që... Pas probleme me gripin, jemi lajë. Që është botraime në mësim, për Lidiana. Mirë, Lidiana, sa të ketë njërës, ndoshta... Në teren jemi, kështu që... Pa, pa. Shohim edhe një zotri tjetër, se zotrinë zakonisht ndalojnë edhe janë më... Miku fare tashmë. Okej, mirë. Më ndihmon edhe operatori sepse po vjen edhe një zonjë me një djalë për ta pyetur pak edhe për situatën. Keni pas probleme me gripin? Jemi live në Euronews. Si është situata të familja juaj? Mirë, shumë mirë, deri tani jo. Pak shudhimi e kokë, temperatura, po jo kështë. Merë një antibiotik, si a boni, dhe më thënë, si... Me qajet në ngrota... Si e kaloni, se në këto temperatura ka është tëftota dhe ku gjithë janë të sëmurë, dhe thënë... Me qajet në ngrota, me shu jo, me depon... Pa zonja? Shkollit e mjeku i familjes, pyeta. Bëjnë vizit? Po zonja, dhe mjave shiko me zonjë... Okej, mirë, të mjeku familjes, shkoni apo në rast se ju keni grip vini direkt këtu? Jo, jo, shkojmë të mjeku familjes. Jetoni këtu në Tiranë? Jo, jetojmë në Fierë. Në Fierë? Shkoni aty si fitim dhe pastaj... Po, ka parë njërës të cilët kënë qënë smurë me grip këtë periud? Ke parë njërës që kanë qënë të smurë apo të prekur me grip në këtë periud? Po, kam parë. Të afrëm të tu? Po, kam, një për kushurinja... Ke dyshuar është Covid apo është grip? Të vijin janë më problem, si a bëjnë, si a bëjnë? Shkojnë të mjeku, marin shrupe, marin shru. Êshtë Covid, është grip, do më thonë qëfarë thonë mjekët? Êshtë virus. Oke, mirë. Oke, mirë. Falenderoj e zotrim. Uroj që tjeni mirë dhe të bëjnë mirë. Falenderit. Mirë, ndërko, do të pyesim edhe qytetarët të tjerë për situatën e virozave për gripin. Se dajabim pra fjallin e sërbitet mundër. Studentët duhet të ndishka të gjitha më shmangën, sepse... E kanë... Po, Lidiana, studentët duke hidratohen një aftushëm. Nga gripi? Ja, e kanë me libra në duar. Mos në qëndru dhe ti tek studentët, shko diku tjetër, shko afer pjesës pediatris, afer hyrjes së spitalit, të urgjenca mund të shkosh. Të urgjenca nëse... Po, ja ta pjesën pak vajzën, ke pas probleme me gripin? Mirë, ndërko ta pjesën pak doktoreshen sa të gjesh dikët i Lidiana, po të javim pak pushim në regull. Të urgjenca, afer urgjencës, derës... Te urgjenca e infektivit, shko Lidiana. Se ajo është një rrug që dhe kalojnë edhe studentët dhe kalojnë dhe njërë të organizohet tjetër. Doktoresha, në fakt, po diskutonim pak më përpara edhe për fluksin që keni pasur, ju tha që keni pasur 100 pacient, në fakt, ndoja t'ju pyesja pak më përpara se edhe në emision, një të në tjeshme kishim dhe një lidhje me kolegen tonë, Sara Dëmush, në emision e Darkës, Terlam Hili, dhe ajo të regoj që ishim vetëm 2 mjek në turnë.
Pra, janë dy gjëra cilat duam diskutojmë, pak edhe mungesën e mjekëve në spitali, jo vetëm një qësutë, por edhe me fluksin që keni pasur. Po pa diskutim, ashtu sikur se në çdo vend të Europës. Keni hasur probleme me ka mungesë mjekësh. Mjekësh. Pa diskutim që ka mungesë mjekësh, duke ditur që produkti i mjekut, i mjekut të ardhshëm, studentit e mjekësisë, është një produkt i cili është shumë i vështirë për t'u formësuar edhe hedhur në tregun mjekësor, sepse është një shkollë 6 vjeçare e përgjithshme, përpos edhe specializimit dhe stadeve të tjera kualifikuese, dhe pa diskutim që ne kemi një mungesë të mjekëve, duke qenë se i vetë në Universitet Shtetëror, i cili prodhon mjek në pikpamjen elitare, sepse nuk duhet të cënuar cilësia në produktin e mjekut, se mjeku është ndër profesionet më elitare. Po prandaj edhe na i duan ata jashtë, nëse i kemi të mirë, sepse po mos i kishim të mirë, nuk i kërkonin. Do shkojmë vetëm pak te që SUD-ja përsëri, doktoresha, me që kemi Ledianën atje me një qytetare. Po Lediana, me kë je pranë? Zonja duket si kokra e mollës. Po më tregoje pak që ke bërë 3 vaksina. Më fal, kam bërë 3 vaksina, që vaksinën e parë kur e bëri Edira, ma e bëra dhe unë. Edhe do më thoni i seleksiononi këto të thënë ju. Kam bërë 3 vaksina, jam diabetike, kam 30 vjet me diabet dhe nuk më zuri gjë, u ruajta një çik, kështu andaj këta. Nuk më ka kapur. Po me gripin të sezon? Vjet e bëra të gripit, si vjet nuk e bëra. Pas ka bërë vaksinë. Tani me gripin në këtë sezon, s'është po. Jo, nuk më ka zon, jam kockë fort. Se keni bërë vaksinën? Vlonjat e lave jam, lave jam. Po, se ka bërë vaksinën e gripit. Pas probleme me gripin. Unë kam 3 vajza dhe të 3 vajzat janë jashtë shtetit, kështu që jetoj vetëm. Deri tani berqaves, jam shumë mirë. Po në Vlorë, në spital dje, kishte një mbi 20 nxënës të shtruar. Mbi 20 nxënës, ha? Me grip? Mbi një nxënës të vegjel. Të vegjel, me grip të shkretit, me grip. E mori ai Ermali se kemi shumë të mirë të gjashtë. Po sot pse ke ardhur këtu? Unë ka do, kjo, qupa ime, është qupe vllajit, në fakt, do bombardoj një gur. Edhe duhet jemi aty në të të gjithë. Si janë mjekët? Qarë mendonë? Do me japësh dhe ti një komend zonjë, apo? Zonja. Epa jo, ata janë nga Dukati, unë jam nga Vlora Vërda. Pyet e pak, Lidiana, qërë me ndonë për mjekët, si janë dukur mjekët deri tani? Mirë. Jo, hajde, do të vishë ti japësh i tani. Nëna, edhe një pyetje se më vjen nga studio, qëfar me dimi ke për mjekët? Për mjekët, po, ka, jo, jo, më falë, ka edhe të mi, po ka edhe me pikë pyetje. Që do të thot? Që do të thot, e kupton reti ti. Po, hopra, në e shpjegu këtë pikë pyetje. Që do të thot, ajo do të Në e shpjego, ju, jeni e kënaqur? Unë për vetë time jam e kënaqur, ato doktoreshat që kam të diabetit, janë të dy atë të shkëlqyra në Vlorë, për mua. Falja se kishë në cinën, apo jetë në një kafe të vogël të këtu? Edhe në spital. E ke falash shëndetësin, apo jetë në një kafe të vogël? Tani, di jo, edhe jap edhe s'jap, edhe s'jap kafe, vend. Se dihet, ne që jemi me diagnozë, qa do në marrin pensionista, lukurën do në marrin edhe jo? Ne vemi sa, kësa rade, më doli 8.8 për shëmëllë mua. Sa e ke pensionin? Pensionin e marrë, miru, marrë invaliditete, kam punuar geologë. Jo, pensionin e ka mirë, jo, tensionin se ka mirë. Jam invalid i grupit 4, punë, jam invalid i grupit 2 të shoqat në të verëvët, kam punuar në Selenit, kam punuar edhe në naftë. Në fund kam punuar në hotel sportelise, me raport. Shumë mirë e kënaqur jam u këshu nga shteti, në dha dhe nga i 50 që tani, në të vetë. Kënaqur jem një atë shumë? Po bërë qave, soti, oti, e mira nuk ka fund keqe në në rëfsh, u kënaqe në keqe. Shëndet, nënës, shëndet. Shëndet. E falendrojmë shumë, nënë, që edhe unë dalë pak minuta për të nga shprehur edhe... Lediana, edhe këta pacientët i gjithë qeveris. Komentin e saj për situatën. Po. Jo, ishte rastësim, fakt. Mirë, mirë, dakord. Shko pak të urgjenca. Të urgjenca të infektive. Po, vjene dhe një zotrinë, fakt. Po. Po, po afrojmë aty. Qëndrojmë aty parë, me shënë se është edhe hyra dhe ka më shumë lëvizë, po më gjithë atë po afrojmë drejt zotrinë, mirë më gjithë, ke pasë probleme me gripin. Jemi live në Euronews, ke pas probleme me gripin? Këthe u në kreu kundur, ndoshta, ose ke më kolaj. A, okej, në regull. Ishte mje. Do një profesor, ndoshta, me shumë shantë. Po vjen një zotri. Ke pas probleme me gripin, zotri, jemi live në Euronews. S'kemi pas dhe i dashi, jemi mirë. Jeni mirë? Po. Po familjarë të uaj, për shumë. Jo, jemi mirë. Po pse keni ardhur në qësot të? Pse ke ardhur sot? Ajde aflo pak të i të lutën?
Kama për një konsultu. Po pse nuk shkoni te mjeku i familjes? Temperaturat janë shumë të ulta, virozat janë përhapur. Pse vini ti që sot doja direkt? Do t'i përballoj. Si përballoni për shembull? Duke u ruajtur. Keni ardhur direkt këtu, pse s'keni shkuar te mjeku i familjes? Kemi vajtë te mjeku. Kemi bërë vizita, kemi bërë konsulta. Ja kemi dalë marrë. Ju kanë dërguar këtu pastaj si? Po. Për konsultat. Keni fëmijë të vegjël për shembull? Që se situata edhe në pediatri i ke jashtë. Në migrenë. Po andaj si është situata? Thonë që ka viroza grip? Jo, s'ka. Është mirë? Mirë. Mirë. Unë uroj që ti jesh mirë dhe asnjëherë mos kesh viroza dhe grip. Faleminderit. Falenderoj zotrin, shëndet. Ditën mbar. Mirë. Ndërkohë, mirë Lediana, po ke edhe një zonjë. Zonjë, mëngjes, ke pasur probleme me virozat? Jemi live? Jo, nuk e. Asnjës pas ka pasur probleme me virozat me gripin. Ke familjarë të afër? Unë jam vetë trajtore me rezatim. Lediana, ma kapi qika të gocën aty pas. Të rajtojt me rezatim. Lediana, ma kapi qika të gocën aty pas. I urem në fakt, i urem në fakt. Më i fukon që të shaka arsë të drejde. Të marrë një koment ke pasur? Ke pasur probleme me virozat? Lediana, së shmë trajime, arsë të dende. Okej. Është Krista, se pas motrën që kalojnë. E takuam këtu. Kanë orajnë mësimi tani. Zonjër, mëngjes, ke pasur probleme me virozat? Okej. Okej, mirë. Mirë, ndërkohë edhe pyesim dhe qytetarët e tjerë. Për ta mbyllur edhe në temën se na kaloi në fakt zonja pa e diskutuar se po thoshte që po merrte rreze dhe shumë e rëndësishme të diskutojmë pak edhe për pacientët të cilët janë me duke marrë trajtimin e duhur në situatat të tila të rënda shëndetësore. Mirë, të falenderojmë shumë Lediana që ishe me ne atje. Ne ndërko e falenderojmë shumë edhe doktor Eshen që ishte me ne, mirë më gjesë. Kërësha, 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 doktor Esha. Gjithashtu edhe, për ju falenderi, falenderi, ishte kënajsi të isha këto.